Rikthehemi sërish në studio tani, do të vazhdojmë me pjesën e të ftuarve për sot, ashtu Ardi? Po, normalisht. Sot do të futemi nga bota e futbollit, duke qenë se kemi përfshirë gjitha sferat kulturë, art, muzike, gjitha këto, tek sporti nuk ishim dalur duke qenë se na mungon dhe Mahiri, kolegu. Ne do të kemi tani në lidhje të drejt për drejt kapitenin e klubit të futbollit Shkupi, ose KFC. Kështu, FC Shkupi, më falni. Muharrem Bajrami, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes, përshëndetje dhe për emisionin tuaj, më thënë gjekësit e emisionit tuaj dhe Alsat em. Faleminderit shumë. S'të kemi zgjuar besoj shumë herët në mëngjes, apo jo, si janë këto ditë karantine tashmë? Jo, unë zakonisht edhe kur nuk kemi ditë karantine, zakonisht zgjohem herët, kështu që nuk e kam problem. Nuk është problem fare. Po. Tani, edhe ju futbolistët, si gjithë pjesa tjetër e njerëzve, keni ndalur gjithë aktivitetet. Gjithë lojrat janë ndalur edhe këtu në Maqedoni, po ashtu edhe stërvitjet. Si shkon kjo pjesa e karantinës për ju, duke qenë se normalisht keni patur shumë aktivitete, lëvizje në stop dhe tani do duhet të rini në përshtëpi? Sigurisht për një futbolist profesionist është shumë e vështirë kjo situatë që po ndodh, por pikë së pari është shëndeti i të gjithë lojtarëve normale dhe të gjithë njerëzve këtu në Maqedoni. Të them të drejtën, ne veç se një muaj nuk jemi bashkë me ekipin, dhe mundohemi që këtë pjesë që s'jemi bashkë, dhe me thonë individualisht të mbajmë sa do pak atë formën tonë. Normal nuk është ajo që duhet të jetë për ne profesionistët, por pa tjetër duhet të përmbahemi rregullat që i kanë dhënë institucionet. E kuptoj. A është ndërruar shtëpia juaj, besoj edhe me bashkëlojtarët e tjerë keni folur në një mini arenë ku ju duhet të ushtroni pak a shumë çdo ditë, apo e keni marrë kështu pushim total? Jo. Ne 13 mars kemi pas stërvitjen e fundit dhe kemi pas 2 ditë pushim pas asaj stërvitje dhe me njëherë jemi futur në punë. Por normal dallon ajo puna nga ekipi kur ishte kolektivisht prit bashkë. Shtash lojtar, secili lojtar duhet normal të stërvitet individualisht. Ne për çdo ditë, kemi plan programi se çka duhet të stërvitemi. Aktualisht jam kapiteni i ekipit, por edhe ushtruesi i detyres të stafit teknik, kështu që unë kam pak më shumë punë në këtë situatë. Dhe me thënë, ti e ke atë barrën që të ndjekish këtë regjimin edhe për vete, por edhe për të tjerët, apo jo? Po thuaj se një muaj gjithë kam detyrën e stafit teknik. Vërtet nuk është e lehtë, por kemi kohë tash sepse jemi më shumë në shtëpi, në karantinë. Të them të drejtën, ne profesionistët jemi mësuar me këto karantina, se thuaj se tani jetën jemi në për karantina, neve dhe na ushtroi kjo pyetje se çka është karantina prej disa njerëzve. Ja, pra edhe mundësia ta shohim se çka do të thonë karantina. Do të thonë për ju nuk është gjë e re kjo, vetë se e keni provuar për shkak gjithmonë të regjimit që keni përpara ndonjë loje ose normalisht për stërvitjet tuaja të përditshme. Shumë mirë, kështu po dashka më u bër futbollist, domethënë. Jo, normal, tash dallon, tash pak situata është pak më ndryshe, normal, kur është situata e qetë, diçka në rregull, ne na mungojnë ato stërvitje të bashkarisht me ekipin. Tash është një situatë e vështirë, por duhet të duroj. Mua më intereson, a ka mundësi sa do pak në ndonjë farë mënyre të kompenzohen ato stërvitjet në kushte shtëpie? Me thënë, a ka mundësi të realizohen ndonjë ushtrim, ndoshta ato më të lehta, që të mos bien nga forma futbollistët? Shtash ne kemi filluar edhe online, domethënë ti ndjekim futbollistët prej një shtëpi. Në këto kushte, prej një shtëpi mundet sa do pak të mbazë forca edhe ajo fizika në aspekt ushtrimeve për forcë, sepse dihet në shtëpi kushtet janë, i dim se kushtet nuk janë ato çka duhen të janë,
përmundohemi të kompenzojmë ato ushtrimet për forcë që i bëjmë, t'i bëjmë këtu në shtëpi bashkarisht. Asa i përket ato stërvitjeve fizike ku duhet me ngarkesa më të mëdha, ato i kryen individualisht. Eventualisht di futbolist nëse ato vese gjindën afër shtëpive të tjera. Okej, mirë. Ju mungon besoj fusha e blertë, jam bërë një muaj që kur jemi vendosur kështu? Besoni shumë, se ne edhe kur kemi, më thonë, 2 ditë ose 3 ditë pushim, minëherë vërejt ajo mungesa për futbol, për topin, ne po i bëjmë vece një muaj, vërtet na mungon shumë, na mungojnë ato stërvitjet, na mungon atmosfera në ekip që kemi për çdo ditë, zakon, por me shpresë që sa më shpejt edhe kjo situatë, domethënë me pandemin të krijet në fund të prillit, ashtu siç po na thonë institucionet, dhe eventualisht në fillim të majit të fillojmë me stërvitje. Unë shpresoj që edhe kampionatet që janë, domethënë, në ndalesë nuk luhen, shpresoj të mbarojnë deri në fund. Aty desha të ndalem edhe unë, se tani përveç fakti që është ndalur futbolli në vendet tona, përveç që nuk mund të luajmë futboll, ne tani nuk mund edhe të shohim futboll. Tek meshkujt, tek burrat është më e theksuar kjo hobi, pasioni për futbollin. Si e kaloni këto kohë ju në shtëpi? Ju mungon ajo atmosfera e ndeshjeve të futbollit, edhe ato betejat që zakonisht i pritni? Normal, e ceka pak para se ajo për çka stërvitemi është edhe ndeshja në fund të javë. Mungesa më e madhe, ne nuk kemi pas kësaj lloj pauze, të them, në këto muaj të kampionatit, vërtet na mungon ajo atmosfera, na mungojnë tifozët, na mungojnë publika, e thjesht që vjen në çdo ndeshje me na shiku. Vërtet është një situatë e vështirë për ne nga ana jonë, sepse ne profesionistët duhet të stërvitemi për çdo ditë dhe të mbajmë formën. Po ajo është e vështira. Shiko, sa ndeshje u ndërprejnë dhe ju bëri problem kjo ndërprerja gjithë kampionatë, ligë, e si funksionon kjo bota juaj? Ne ishim në fillim të kampionatit, ishim luajtur vetëm se 4 gjiro apo 5 gjiro, kanë mbetur deri në fund edhe 13 gjiro të pjesës pranverore. Normal ka edhe disa ndeshje të kupës, diku afër 15-16 ndeshje. Vetëm fillimi i sezonës të ditë ishte, jo vetëm këtu te ne, por gjithkund të anë mban botën. Ne po i ndjekim edhe këto kampionatet më të forta që janë, edhe atje mbretëron kjo pandemia, por edhe ato me shpresë që që të rregullohen. Gjithçka do të rregullohet, por kjo normal varet edhe prej situatës. Për ne është, domethënë, nëse na thonë nesër mundeni të filloni, ne do fillojmë edhe nesër, por kjo situata shqipat që po nuk varet nga ne në përgjithësi. Çfarë do ndodh me këto ndeshje? Mund të shtyhen, mund të anulohen gjitha, si do të shkojë procesi? Dini gjë? Po, afërsisht dihet, do të thonë, gjithçka varet nga rekomandimet e UEFA-s. Ajo është që, më thonë, vendos fjala e fundit, po normal ato kanë dhënë edhe rekomandimet se si do të jetë. Nëse shembull këtu në Maqedoni rregullohet situata shpejt, ato kanë dhënë rekomandimet që patjetër duhet të mbarojnë sezonet. Do të thonë, ato që kemi filluar këto 13 ndeshje e kemi patjetër të mbarojmë, sepse mund të ketë dënime nga ana e UEFA-s për Federatën e Maqedonisë mos luajtja në Europë, apo në ligat e kampioneve, siç është edhe Liga e Europës. E kanë një çfarë afati, ato kanë dhënë deri në fund të gushtit të mbarojnë këto sezona, sepse nuk është vetëm ndeshje këtu në Maqedoni, por ka ndeshje edhe në Ligën e Kampionëve, edhe Ligën e Europës. Gjithçka varet nga situata. Nëse rregullohet, kjo ka gjasa të mëdha që të mbarohet, por nëse nuk rifillon kampionati, ka sigurime që të ndërpritet dhe të mbarohet ashtu siç është, do të thonë, nëse Shkupi ka qenë në vendin e 5, mbaron në vendin e 5 dhe kështu dhe mbaron kampionati. Mua më intereson me që
në vend është aktuali që punëtorët po largohen nga puna, ka shkurtime të rrogave dhe gjëra të ngjashme. Si ndikon financiarisht të gjithë kjo situatë te klubet e futbollit? Realisht a kanë mundësi të mbijetojnë, a keni mundësi të mbuloni shpenzimet bazë? Po normal, shtash po e shohim në për kampionatet më të forta, në për klubet më të mëdha, ka shkurtimeve të rrogave, po ende ato oficialisht nuk ka diçka, vetëm mediat e cekin se do të ketë shkurtime. Normal, ato kanë rroga të mëdha, nëse te ato do ndodhë që të shkurtohen ato rroga apo ato pagat që ka i morin, normal ato nuk do ta ndjeshin shumë. Këtu në Maqedoni situata pak ndryshon, normal nuk ka si rroga të mëdha, dhe dikon normal që nëse ajo do të vjerët te shkurtimi e pagave. Normalisht unë dje pas që një skuadër pak më e vogël e Real Madridit, ato që ndahen në grupe, ishin rënë dakord që lojtarët një pjesë të pagave të tyre t'i ulin ose kështu me marrëveshje, mirë pa ato marrin miliona vëlla, kështu që pse mos i ulin. Por atë them edhe unë që ato janë, domethënë, marrin rroga të mëdha, kanë paga të mëdha, javore, mujore dhe vjetore. Edhe për ato, nëse do të ndodhë kjo situatë, një muj ose 2 muj, te ato nuk gjen. E kundërta tek ne, s'po e ceke vetëm këtu në Maqedoni, Shqipëri, Kosovë, Malzi, Serbi, këtë janë, me thanë, rrogat të ulta që secili futbollist, nëse do të zgjaste më shumë se 2 ose 3 muj, do të ishte problem. Shpresoj në fakt që mos ndodh kjo, sepse paka shumë gjithë në këtë pjesë janë gjithë barabarte dhe situata që përshkon tamam puna të ndalin dhe rrogat ose shkurtimet do ishte shumë. Gjithsesi të gjithëve kam përshtypjen, po urojmë që sa më shpejt kaloj edhe të kthehemi në atë normalitetin tonë se ka filluar të na mungojë. Normalisht. Të kthehemi pak tek pjesa e futbollit sërish, e përmende pak më parë që para se çpallet kjo gjendje, ishit në fillim të sezonit, si e filluat ju si ekip, si ishin ato ndeshjet e para? Ndeshjet e para kishim 1 fitore dhe 2 humbje radhazi, edhe erdhi ndryshimi i trajnerit aktual që ka ishte, dhe pastaj vazhduam edhe 3 ndeshje, 1 të kupës edhe 2 në kampionat. Kishim 2 barazime edhe 1 fitore. Mendoj se ky ekip i Shkupit mundet më shumë dhe shpresojmë që nëse rifillon kampionati të kemi rezultate më të mira siç i keshim në fillim të kampionatit. E zëm se do rregullohet situata, synimet janë normalisht fitimi i kampionatit, por edhe më lart apo ja? Jo, si vjet, domethënë fitimi i kampionatit është një, domethënë Vardari ka pika më shumë se ne, shumë. Për ne objektivet ishin para sezonit që të luajmë sërish si 2 vitet e fundit në Europë, Liga e Europë. Gjasa ka për Ligën e Europës, por sigurisht dallimi ndërmjet atyre ekipeve është shumë e afërt, kështu që do të jetë një luftë e ashpër deri në fund të kampionatit. Tani unë kam një tjetër pyetje. Ju e keni trajnerin tani nga Tetova, po? Ishte nga Tetova, Qati Osman. Po, ishte. Shtash e ceka unë pak më parë se jam ushtroj detirën aktual të stafit teknik. Më thonë jam edhe kapiteni i ekipit edhe trajner i ekipit. Okej. Desha të ngacmoj pak për Qati Osmanin, mirë po pasi që kanë ndryshuar pak gjërat, po e lë fare. Kështu është kur s'marrin vesh në dy shkretë. Kështu është kur s'marrin vesh nga futbolli. Po gjithsesi. Kemi pas marrëdhënie të shkëlqishme me Qati Osmanin. Kështu e ka futbolli ka njëherë. Po, janë gjëra që ndodhin vazhdimisht. Është e vështirë ti udhëheqësh gjithë ato futbollistë, janë 11, mendoj 11 përfshirë dhe ty, po 10 që duhet drejtohen. Si është kjo marrëdhënie? Unë vetë, më thonë jam prej fëmëri tek klubi im, do më thonë të FC Shkupi, por 7 vitet e fundit jam aty në klub. 2 vjetet e fundit ushtroj detirën e kapitenit, shtash është edhe një detirë e re për mua. Normal nuk është e lehtë, ndryshon ajo
detira e kapitenit e futbolistit edhe e trajnerit, sepse si futbolist mendon vetëm për veten, ashtu tash duhet menduar edhe për 23-4 lojtarë sa jemi aty në klub. Por unë jam shumë i kënaqur sepse vërtet kemi pas një marrëdhënie të shkëlqishme edhe duke qenë si kapiten i ekipit, por edhe tash si trajner i këtyre futbolistëve, janë futbolistë të shkëlqishëm, kemi marrëdhënie shumë mira dhe të them të drejtën, ato janë që ma kanë lehtësuar dhe ma kanë këtë punën një muj e gjysë. Dhe me thënë s'ka kështu vështirësi e gjëra. Normalisht i ka këto, por bashkëpunimi i mirë me njëri tjetrin bën që të kaloni mirë. Di që tifozët e Shkupit janë shumë të zjarrt. Si shkon puna me ta? Kemi, do me thonë, shfercerat që janë lojtari i 12 i Shkupit në çdo ndeshje, pa marrë parasysh luajmë në Çajra apo luajmë Misafir, janë tifozët më të zjarrt dhe normal ato për herë kërkojnë nga ne që t'japmi më të mirën dhe të kemi sa më shumë rezultate më të mira dhe t'i gëzojmë ato me ndonjë trofej në vitet e ardhshme, sepse vërtet e meritojnë të tifozë. Normalisht. Ne urojmë shumë që të kemi rezultatet mira për ju, për tifozët edhe për gjithë punën tuaj. Një mesazh për fund, për gjithë ato që na ndjekin, për gjithë sportistët ndoshta, por edhe për njerëzit në këto kohë karantine? Mesazhi im edhe për futbolistët, edhe normal, edhe për krejt shtetasit e vendit tonë, të mos bëhet as pak panik, të përmbahen rregullat që institucionet tona i japin. Normal, shpresoj dhe jam optimist që kjo situatë deri në fund të prillit gjithçka të qetësohet, të qëndrojnë në për shtëpi dhe të ndjekin rregullat e institucioneve. Patjetër që po, faleminderit shumë. Okej. Se u ndërprej kështu, u ndërhym të dy. Të falenderojmë shumë për këtë lidhje drejt për drejt. Urojmë që edhe në botën e sportit gjithçka të rikthehet normalitetit dhe ju t'jeni aty ku takon në fushën e Blert. Punë të mbar edhe shumë suksese. Faleminderit edhe juve njësoj ju dëshiroj shumë shëndet pari edhe suksese. Faleminderit shumë, mirupafshim. Mirupafshim.